Kosova dhe Hajdari ishin çështjet për të cilat u prononcua sot Selia Blu. Sulmi u përqendrua tek deklaratat e fundit të ministrit Milo lidhur me Rugovën. Momenti i zgjedhur nga krye diplomati përfaqëson një goditje të rëndë për çështjen e popullit të Kosovës, u shprehën demokratët, për të cilët socialistët për të mbuluar dështimin e politikës së tyre bëjnë përgjegjës liderin shqiptar të Kosovës. Sipas tyre, qeveria socialiste e Nanos ndërmori përpjekje për ta vënë UÇK-n nën kontrollin e elementeve marksist, të cilëve u ju lejoi trafiqe ilegale të armëve, si dhe mori pjesë në organizimin e vrasjes së ministrit të mbrojtjes së qeverisë së Kosovës. Liderat demokrat i bën thirrje Majkos që të distancohet nga qëndrimet provokuese të ministrit të tij.